Kryeministri Edi Rama u është kundër përgjigjur kritikëve të nismës për Balkan të hapur, duke thënë se ky projekt do të vazhdojë para, pavarësisht kundërshtive nga vendet të tjera të rajonit. Ndërsa Mali dhe Kosova nuk kanë në plan të bashkohen kësaj nisme, Rama i doli në mbrojtje projektit duke e cilësuar si një nismë që përshpejton procesin e Berlinit. Kushdo është kundër Ballkanit të hapur është në të drejtën e vet që as mos ta shoh, as mos ta dëgjoj dhe as mos ta kuptoj se kjo nismë nxit paqen, bashkëpunimin, integrimin dhe përshpejton procesin e Berlinit. Ballkani i hapur nuk do të ndalet sepse ard ardhmja nuk ndalë dot. Komentet e kryeministit Edi Rama erdhën pas takimit të zhvilluar në Podgoricë mes presidentes së Kosovës Vjosa Osmani dhe presidentit të Malit të Zi Milo Gjukanović, ku të dy krerët e shtetit deklaruan se nuk e shohin nismën për Ballkan të hapur si një iniciativë të qelluar rajonale dhe se do të vazhdojnë të mbështesin procesin e Berlinit. Edhe ish kryeministri Sali Berisha, gjatë takimit që zhvilloi në qytetin e Beratit, e cilsoi Ballkanin e hapur si një projekt të Serbisë. Europa ka krijuar një një, një mekanizëm i Berlini, një proces Berlini, për ta të rejqë më afer. Jo, jo, thotë këtë, Balkan i hapur. Jo, i thonë, Balkan i hapur nuk i shkonë, nuk përshtatet me procesin e integrimit. E ti që është Balkan i hapur? Jo, thë mund ju. Balkan i hapur është, është projekti sërbis për të kundër balansuar mos integrim në saj me një dominim të zonës, dhe në rrath par absolutisht daljen e saj në detin adriatik.